Oni do ta vini në siklet e diramë. Në mënyra, po në mënyra gjithë që rrinë. Për të thënë që koha e takimeve që vinim 2 orë për të parë, mbaroj. Mund të jetë një protestë që mund të zgjasim me ditë tëra, pra nuk ka një protestë që do filloj në orën 6 dhe do jetë dhe në orën 7, si që ka qenë, apo dhe në orën 8, si që i protestë atyra. Se sa mund të zgjasë? Mund të shkoj dhe me ditë tëra, kjo është në varësi të situatave që do dalin dhe situatave që do jenë. Pra protestat do të filloj ditë në anë dhe nuk ka një asë datë dhe asë fatë në barimi. Pra do të shkoj, besoj që do të shkoj gjatë, bërëndaj them që kjo protest mund të tundi të seriozisht të mele për të kuptuar që mlëfi është jashtë zakonshëm, sepse nuk mundet më të përgjigjesh me arrogancë, duke ofenduar kuvendin e Shqipërisë, duke mos marr pjesë asnjë në seancë, ai e bën këtë patjetër sepse po mos kishte numër dëmit të tjerë siç janë me vrap, siç i takon, siç i kërkojnë të gjitha institucionet e tjera, nuk mund përdhoset një institucion si kuvendi, duke mos shkuar atje, nuk bën vakina si shtet botës. Kjo që ta kërkojnë deputet, ti kërkojnë interpelancë dhe ti mos shkosh, nuk bën vakina, nuk ndos. Gjithsesi, unë mendoj që patjetër që për një qeveri teknike duke qenë 33 vjet që akuzohemi njëri me tjetrin, dhe kërkesa kryesore është qeveri teknike kur realisht dhe hakat e Zotit, pra vota e shqiptarëve dhe atje ku dëduan shqiptarët dhe jo ku imponohet shqiptarët. Pra do të ketë një koordinim, një angazhim që do të thotë se cili deputet do të merret me diçka dhe ju personalisht lidhur me këtë protest, keni një angazhim konkret? Deri tani nuk e kemi, ne agjendën do na zbardhin ditën e hënë. Pra dhe ditën e hënë kanë ditë shumë të quëm në korridat e konspiratives për arsye shumë të ndryshme. Kjo ideja është që të gjithë i marë protesta, nuk është hera parë që i me marë protest, kështu që detyrat tona dim të krye. Në këto kushte, mendoj dhe gjykoj që ditën e hënë edhe për mos të ketë shumë, do të kjo ndodhë hapa sapi, sepse nuk është vendosë nuk e një kontrolim final. Sot kanë takim kryetarët, jemi radhë, ne kemi takime ndryshme me njerës ndryshme, për t'i mundësuar ardhjen dhe për t'i ftuar për t'ardhur, duke thënë sepse shumica njerëz e thënë na ka thënë që po herë se do bëni fjalime dhe rrim aty duar bëjmë xhiro bulevard, nuk vim. O do vim të tremi me Tiranë, pra që të tregojmë qeverisë që mbledhi na është akumuluar, ose mos ta thrisni fare dhe kjo ka qenë sepse na xhoni lekët këto ti për duar. Si do ta tremni zoti Koreshi? Siç janë tremur gjitha qeveritë botërore,